Prokurori e Durrës e tjerë drejtuar gjykatës së lartë me një rekurs ndaj vendimit të apelit që liroi nga qelia Lidon Çelën, pronari në një linjë autobusash i cili u arrestua në portin e Durrës me 516.000 euro të padeklaruara. Gjykata e apelit ka caktuar ndaj këtij shtetasi masën e sigurisë detyrim paraqitje, por prokuroria kërkon që ai të rikthehet në burg, pra të njihet vendimi i shkallës së parë dhe jo ai i apelit. Ka qenë gjyqtarja Anita Jella ajo që ka kthyer lirinë Lidon Çelës me arsyetimin se lirimi i tij nga dhoma e paraburgimit nuk e pengon zhvillimin e hetimit. Mirë po prokuroria nuk bie dakord me vendimin e gjyqtarës së apelit, prandaj kërkon që Lidon Çela të rikthehet në burg. Hetimi ndaj Lushnjarit është shtrirë deri në Itali për të verifikuar burimin e të ardhurave. Çela u arrestua në portin e Durrësit në tetor të vitit 2022 pasi në autobusin e tij me pasagjerë u gjetën 516.000 euro të fshehura në pjesën e tavanit. Gjykata shkallës së parë kishte caktuar detyrim paraqitje edhe për dy ndihmësit e Çelës, mas sigurie kjo që prokuroria kërkon të vijojë të qëndrojë në forcë. Autobusi vinte nga Bari, ndërsa kjo nuk ishte hera e parë që kjo kompani transporti akuzohet nga organet ligjzbatuese. Ajo është hetuar edhe herë të tjera për të njëjtën shkelje, si edhe kontraband mallrash.